Shqipëria është vërtet një partner i fortë i Bashkimit Evropian. Ju jeni aleat, anëtar i NATO-s dhe jeni në përputhje të plotë me politikën e jashtme dhe të sigurisë së Bashkimit Evropian. Vendimi juaj për të zbatuar plotësisht sanksionet e BE-s kundër Rusisë, së bashku me mbështetjen tuaj humanitare politike që i keni dhënë Ukrainës, tregon në fakt pikërisht përkushtimin tuaj ndaj vlerave të BE-s dhe e kuptoj që nga aspekti politik kjo nuk është gjithnjë e lehtë për të bërë. Gjithashtu, ju jeni të vlefshëm shumë edhe të dobishëm dhe për sa i përket bashkëpunimit në rajon, në mbështetjen e autoriteteve për të patur në fakt edhe një mjedis të sigurt në Bosnjë Hercegovinë. Bashkimi Evropian është plotësisht angazhuar sa i përket Shqipërisë dhe natyrisht bashkëpunimi ynë sjell të mira për të dyja palët tona. Për Bashkimin Evropian, pra, ne jemi të angazhuar për të fuqizuar marrëdhënien më tej me Shqipërinë dhe për ju ne jemi partneri më i fortë tregtar. Një nga angazhimet e para që kam patur ka qenë nënshkrimi i partneritetit BE Shqipëri për sigurinë dhe mbrojtjen, që, siç e thatë, pra, ndodhi në dhjetor dhe ne sot do të shikojmë edhe frytin e saj të parë, pasi do të lançojmë edhe dialogun e parë BE Shqipëri për sigurinë dhe mbrojtjen. Ky është një hap vërtet shumë i rëndësishëm, pasi po e thellojmë më tej bashkëpunimin edhe në sektorin e sigurisë. Duke i hedhur sytë përpara, ne në fakt kemi dëshirë që ta zgjerojmë këtë bashkëpunim në fusha të reja, si për shembull për të luftuar kërcënime hibride, por edhe sa i përket sigurisë kibernetike, të luftojmë terrorizmin, por edhe të merremi me menaxhimin e krizave. Bashkimi Evropian ka ofruar rreth 13 milion euro në financime me anën e Mekanizmit Evropian të Paqes për të përmirësuar përgatitjen e forcave të armatosura në Shqipëri. Gjithashtu, ne kemi zgjeruar edhe prokurimin për sa i përket kësaj çështje dhe ky është një diskutim që ne po e bëjmë me të gjitha vendet dhe Shqipëria mund të përfitojë në rast se zgjedh që të jetë pjesë e saj. Po sigurisht që bashkëpunimi ynë shkon përtej sigurisë, sepse Shqipëria ka një agjendë ambicioze për të përfunduar negociatat me BE-n në 2 vitet e ardhshme. Dhe ajo që dëshiroj të them është që nuk ka ndonjë qark të shkurtër për të arritur ose ndonjë rrugë të shkurtër për të arritur me anëtarësimin në BE përveç performancës së duhur në reforma. Dhe reformat janë të vështira, kështu që ju keni mbështetjen tonë të plot sa u përket çeljes së grup kapitujve të tjerë dhe përmbushjes së standardeve krahasimore, në veçanti në sundimin e ligjit. E ardhmja e Shqipërisë është në Bashkimin Evropian.